بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Para disa kohësh, nga kjo xhami, kam folur rreth një teme që ka të bëjë me një hadith të pejgamberit alayhi salatu wasalam, i cili doli një ditë edhe i bani një pyetje pe sahabëve të tij. Edhe pyetja pejgamberit alayhi salatu wasalam, në të vërtetë edhe sot kur lexohet, është me na vënë alarm për realitetet të çuditshme që do t'i vinë ummetit islam dhe botës deri në ditën e fundit. Edhe pyetja pejgamberit alayhi salatu wasalam kishte të bante me urdhëresën për të mirë edhe ndalimin e të keqes. Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që i thoshte sahabëve të tij se ç'a do të jetë me ju aty ditë kur nuk do të urdhëroni më për të mirë dhe nuk do të ndaloni më të keqen. Edhe sahabët që i thonin, a do të ndodh kjo ja Rasulullah? Do të thonë, a ka mundësi që në mesin e besimtarëve, në mesin e muslimanëve, më ndodh që mos më urdhëno për mirë dhe mos më ndalo të keqen? Edhe pejgamberi alayhi salatu wasalam që i thoshte, edhe mazi se kaç do të ndodh. Do të që i thoshin, dhe që ka mazi se kaç? Edhe pejgamberi që vazhdonte dhe vazhdonte, dhe hadithi është shumë i njoftun, edhe njëkohësisht është një shqetësim i madh. Sot në realitetet e këtyre ditëve, kur e kthen kokën pas, edhe e vendos realitetin e sotëm shqiptar, por edhe atë marr botëror, në peshorin e këtij hadithi, ti e kupton shumë mirë se shumë ekuilibra janë prish. Edhe shumë ujra kanë dalë nga shtrati i tyre. Edhe koha është që besimtarët mos me ustruk, edhe mos me ufshehë gjithë se cili në qoshkun e ti, edhe me thanë që më duhet mu, me mjafton vetja ime, familja ime dhe letë prishet bota. Jo. Koha është që gjithë se cili për nesh, me pas kurajon si besimtar, me e jetu fejnë ti, me e dëshmu fejnë ti, me e thanë fjallën e ti, mos me pas në rojtje dhe frikë, për me emrojt të vërtetën e ti, edhe nëse kretë bota është prishë. Ju do të më thoni se ku është qëllimi i kësaj hyrje. Në përmjet rrjeteve sociale, jemi lajmëru që ditën e sotme, nëse nuk jam gabim, në Tiranë, një organizim shoqëror, i quajtur Mejlis, që e drejtojnë disa vëllezër të mirë me të cilët Allah subhanahu wa taala na ka bashkuar në haxh para pak vitesh, organizoi një marshim pro familjes. Do ti do të thosh çka ka në këtë organizim? Në këtë organizim ka gjithçka të mirë, patjetër. Por a nuk është një paradoks i madh që në Shqipni, edhe në Tiranë, pra në kryeqytetin e Shqipnisë, në vitin 2024 organizime shoqënore do të rrasin njerëzit për të marshuar pro familjes? Pra në 2024-ën ka degraduar shoqënia shqiptare apo realitetet shqiptare deri në atë pikë sa më u kërcënu familja, me u kërcënu dhe me u lëkun tabani jon kombëtar, me u kërcënu familja, edhe organizimi më i shajt dhe më i shëndosh i historisë njerëzimit, me u cënu sot në realitetet shqiptare, se çfarë ka bërë pakë? E janë i të kthehemi paksa në kohë. Para disa vitesh, në një prej medjave ma të bujshme këtu në vendin tonë, një person, që ja kam harru dhe emrin, edhe që nuk e di që tja kemë mësu emrin e ti në njëherë, por që mante oficin e avokatit të popullit, avokati i popullit, përball me shokun edhe vëllain tim, imamin e xhamis Dina Hoxha, përballë Hoxha Ahmed Kalase. Edhe avokati i popullit, që me shumë gjakthotësi i thotë njërit prej imamve më të rëndësishëm të kryeqytetit, i thoshte, nëse ti
Në predikimet të tua, fletë sot për historinë e Hazreti Lutit a.s. se për atë tempo flitej, dhe për fëllishësinë e popullit të ti, ti dhe Kurani jo shkoni në burg. Allah. Pra para pak vitesh, një person, pra një institucion, i thotë njërit për imamve më të rëndësishëm të kryqytetit, që nëse ti predikon nga mimberi i Xhumas dhe flet për historinë e Hazreti Lutit a.s. edhe fëllishësinë e popullit të ti, ti dhe Kurani jo shkoni në burg. Allah. Allah. Pra duhet sot me mendu se kur ne flasim në hutbet e Xhumas apo në predikimet tona për historitë e pejgamberëve edhe për sëmundjet e popujve të tyre, duhet kemi kujdes se pas dritares mund të jetë avokati i popullit apo mashat e tij dhe mund të shkojmë në burg unë edhe Kurani, ne edhe Kurani. Allah. Kjo jo vetëm që nuk është diçka normale, po kjo është një paradoks i neveritshëm, që nuk mendoj se mund të ketë ndodhur përgjatë rrjedhave të historisë e njerëzimit deri në ditën e sotme. Po përse marshimi pro familjes? Sepse çuditërisht para disa ditësh ne i pam në atë që quhet tarraca e institucionit të Bashkisë së Tiranës. Një veprim të çuditshëm, jo legjitim, të ndaluar në vendin tonë, e që paradoksalisht me praninë nën kryetares së Bashkisë së Tiranës, jo vetëm që u legjitimu, por u bë publik dhe u bë i bujshëm dhe personazhet e atij akti të papranueshëm. Vazhdojmë të shohim edhe sot e kësaj dite në të gjitha mediat duke u marrë në pyetje si të kishin shpik apo të kishin sjellë në dritë zbulimin më të rëndësishëm për jetën e racës njerëzore. E para është e papranueshme që institucioni i Bashkisë së Tiranës të kthehet në një fush gabi, ku kushdo, kur të doj, si të doj, në çoroditjen e tij morale, shpirtërore, intelektuale, njerëzore, mund të vijë dhe mund të predikoj të tijen pa i hyrë ferë në kamë. Allah, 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 se qenë ka një ambient që u jep ka dhe me qira. Politika që të rasin drejtë shëshni së hapur, edhe që për fat të kesh e drejtojnë këte vend prej dekadash, pa atjetër që e marrin përdore individin dhe shëshnin shqiptare drejt greminave, drejt shkatërimit, drejt prishjes e tabanit tonë kombëtar, e njerëzor, dhe njëkosisht tërheqin mallkimin dhe dënimin e Allahut subhanahu wa taala. Pik. Prandaj do të ishte e udhës që në këtë kontekst qeveria shqiptare, kryeministri i jonë, me qenë se është edhe prind, deputetët e vendit tonë, me qenë se shumica aty në janë prind, mos të kalojnë projekt ligjin për legjitimimin e abortit edhe surrogacërin, e vetëmja deputete për deputetëve të Shkodrës, profesoresha Greta Bardeli, më ka telefonu disa herë, edhe kemi komuniku disa herë, edhe e kam vlerësu maksimalisht qëndrimin e saj dinjitos në parlamentin e vendit tonë, në mbrojtjet e asaj që është tabani unë kombëtar, tabani familjes. Do të dëshiroja që edhe deputetët e tjerë të Shkodrës, ca të njohur e ca anonim, të kishin qëndrime dinjitoze, pa dallim partish a përkatësish, kur bëhet fjalë për familjen, kur bëhet fjalë për trujt atë që është e shenjtë nga Zoti i Gjithësisë, nuk ka as të djathtë dhe as të majtë, por ka bashkim për të rujt vendin, për të rujt shoqërinë, për të rujt realitetin tonë nga kthetrat e shejtanit dhe sekteve që shejtanin kanë për Zot. Dhe thirrjet e tij i konsiderojnë të shenjta dhe mëse le ia mbyllet. Prandaj, respekti jonë maksimal dhe mirënjohja jonë ma e madhe, e ma e thellë për të gjithë deputetët, të cilët e ruajnë ujin e ftyrës, e ruajnë tabanin, e refuzojnë devijimin dhe shturjen,
dhe nuk pranojnë asnjë projekt ligj dhe asnjë thirrje për të legjitimuar në këtë vend dhe në këtë tokë të bekuar nga Zoti, a çfarë tërhesh mallkimet dhe dënimin e tij. Të dashtun dhe të shtrenjtë. Në kontekstin e kësaj, subhanallahu, kam kërkuar gjatë dy ditëve në Kur'anin familjar dhe kam gjetë se grupi i ajeteve më të përshtatshme për të vendosur sot për paradurve tuaja është grupi i ajeteve 73, 76 në surën e Hazreti Hudit alayhis salam. Kret historia, kret kjo mesele është e përfshirë në këto 4-5 ajete. Për çfarë bajnë fjalë këto ajete të surës së Hazreti Hudit alayhis salam? Bajnë fjalë për sihariqin e madh që Zoti Gjithësis i dha Hazreti Ibrahimit në moshë të thyër, edhe grua së ti në moshë të thyër. Erdhen melekët dhe i dhanë sihariqë se Zoti do t'i falte një fëmijë djalë. Edhe në disa vende në Kur'an përmendet kjo. Ajo gruaja Hazreti Ibrahimit alayhis salam thoshte, po unë jam i moshuar, unë më bë fëmijë në këtë moshë. Hazreti Ibrahimi kishte po ashtu një lloj pikpyetje, a e dinte se këta janë melekët e Allahut, edhe meseleja është e mbyllur. Mirë po, çfarë kanë lidhje me temën tonë? Qalu ata'jabina min amrillah, melekët i than, apo habitesh ti nga vendimi i Allahut? Rahmetullahi wa barakatuhu alaykum ahl al-bayt. Mëshira Allahut edhe begatia e tij qof për ju o ehli bejt. Ehli bejti, Hazreti Ibrahimi dhe gruaja e tij dhe familja e tij. Pra o banor të kësaj familje të bekuame, mëshira Allahut qof për ju edhe bekimet e tij qofshin për ju. Pastaj vazhdon të thotë falamma dhahaba an Ibrahim ar-ru'u wa ja'athu al-bushra, kur iki frika, sepse i kishte vendosur për të ngrënë, se ishte mikpritës i madh. Por ata nuk hanin, se janë melek. Ata s'han aspin. Ata nuk e zgjatën dorën për të ngrënë, a ju frigu. Që janë këta njerëz? Dhe kishan në formën e njerëzve. Që janë këta njerëz që nuk han aspin? E, kur i shkoj frika, dhe e kuptoj se kush janë, dhe u prezentuun, ju gjadilu në fi qomi Lut. Hazreti Ibrahimi filloi të debatonte me melekët për popullin e Lutit alayhis salam. Allah, sepse i thanë se kanë ardhur për të shkuar tek populli i Lutit që ishin shumë afër, si thosh prej një fshat në një fshat tjetër, do të nëshkoheshin në një mënyrë të llahtarshme. Hazreti Ibrahimi filloi të debatonte me melekët, çfarë kërkonte? Në shumë prej tefsirëve që kam lexuar tashti, në funksion të kësaj, se dikush edhe e kesh përdorur këtë ajet. I tha melekëve, po sikur në popullin e Lutit alayhis salam të jenë 50 besimtarë. Në rrëfime thuhet se ishin rreth 300.000. Popull i madh, qytet i madh, zonë e madhe. Po sikur në atë popull të jenë 50 besimtarë. A do të ndëshkohen? A do të ndëshkoni? Melekët than jo. Tha po sikur të jenë 40, a do të ndëshkoni? Melekët than jo. I tha, po sikur të jenë 30 besimtar, a do t'i ndëshkoni? Melekët than jo. Dhe vazhdoj të ulte dhe të ulte, dhe sa tha, po sikur të jenë 5 për ty në besimtar, sepse sa herë që thonin jo, argumenti ishte që nuk janë ai numër. Sepse imagjinoni, o vëllezër, sa popull i madh ishin, e sa popull i shturën ishin, e sa pak besimtar kishte në atë popull. Edhe kuptoni për kësaj se sa fatmirësi e madhe është për një shoqëni kur në mesin e saj ka besimtar. Prania e besimtarve, vepër mirë, regulator, mi të gjitha, është garanci që mos me zbrit në shkimi i Allahut në një popull. Prandaj, me e pas frikë Allahun gjithë se cili prej nesh në besimin e ti edhe në raport me kret popullin, edhe në raport me kret vendin ku jetojmë. Sepse prania e zotnive tonë me mjekra të bardha, e haxhilerëve në mesin tonë, e atyre që vinë me tesbih dhe bajnë dhikr ditë natë, që i falin namazet me rregull, që bajnë dhe bajnë prej veprave të mira, është ndër mjetësim tek Allahu Azza wa Jalla që mos më u ndëshkuën e tjerët. Tha, po sikur të jenë 5, i thanë jo, nuk ndëshkohen. Pra nuk janë as 5.
Atëherë çfarë tha? Sa po ty është luti. A je dinte se melekët e din? Sa të nuk kanë ardhë nga vetja e tyne, me urdhën të Allahut kanë ardhë. Po kjo më tregu zemërgjansinë e tij të madhe që e konfirmon Allahu Azza wa Jalla në fund të këtij ajeti. Sa po ty është luti. Çfarë i thanë? Nahnu a'lamu biman fiha. Ne e dim se kush është në atë vend. Lenun gjiennahu wa ahlahu illa mraatuhu kanat min al-ghabirin. Do ta shpëtojm atë dhe fëmijët e tij përveç gruas së tij, e cila ishte dhe është më të shkatëruarit. Subhanallahu, grua e pejgamberit, mirëpo që ka prënë mbes burrin e saj. Grua e pejgamberit, por që është më shkatëruarit, edhe ashtu ndodhi. I thanë shkon tek Hazreti Luti alayhi salam, edhe historia është shumë e gjatë dhe koha nuk na mjafton. Edhe ndëshkimi ishte ndër më të frikshmit e historisë së njerëzimit. Thuhet se Xhibril alayhi salam me krahët e tij e mori tokën ku ishin populli Luti që vepronin atë fllëçsi të madhe që sot lajmërohet me të madhe dhe bëhen edhe parada dhe mbështeten nga ambasada e nga njerëz, si të ishte arritja më e madhe e historisë së njerëzimit. Me krahët e tij e mori tokën dhe i përmysi ata. Dhe jo vetëm kaq, por Allah subhanahu wa taala i gjuajti me gur të zjarrt. Dhe më thanë një farosje e frikshme, si për të shu ajo ligësi dhe ajo devijim dhe ajo shturje dhe ajo smundje. Dhe se për të thanë Zoti gjithësisë historisë mbar dhe ditën e fundit, larg devijimit dhe shturjes, sepse për te i thirjeve të pejgamberit, për te i dëshirës e mirë të Hazreti Ibrahimit që ata më u pëndu dhe më u këthy, ata asu pënduën, asu këthyën, madje e te prunë me sjellin e ty në arrogante, edhe kur me leket në formën e djembe të rinj, paqime në ftyrë, erdhen tek Hazreti Luti dhe e shoqja shkoj dhe i lejmëroj dhe tha, hajdeni se në shpitu në kanë ardhë disa djemë të rinj. Allah, e frikshme, e frikshme, të dashton dhe të shtrejt. Ne në islam të thrasim drejt asaj që është natyra me cilën Zoti gjithësisë e ka kriju njeriu në këtë botë. Me ushtu, me ushumu, edhe me përzgjedh besimtare të mira, besimtar të mirë, në mënyrë që me kriju familje të shëndoshe, në mënyrë që njeriu me u zhvillu dhe jeta me u zhvillu mi bazat e dashnisë Allahut, edhe mi bazat e ma të mirës në këtë botë. Dy argumente dhe e përfundojmë dersin e kësaj dite. E para ajo që është rregull në lidhje me martesën. Ka thënë se wa min ayatihi, për argumenteve të tij, për argumenteve të mallnisë të tij, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Është se ka kriju për ju nga lloji juaj, pra nga soi juaj palën tjetër. E ka konsideru krijimin e palës tjetër argument të mallnisë të tij azwajel. Hazreti Ademi ishte në xhennet i vetëm dhe u mërzit. Zoti e din këtë. Prandaj i krijoi nga vetja e tij gruën e tij. Dhe sa O min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Pra ju ka kriju gratë në këtë rast li të skunu ilajha. Që të gjeni prehje dhe qëtësi në to. Fe ilumi a i që gjeni qëtësi në gruën e tij. Edhe i ngrati ai që del nga shtëpia dhe thot, o Zot, mas gjatë ditën sa më shumë, se e din se kur shkoj në shtëpi do të hyj në burg, a në kampin tërnimi. Zoti na rujt. Lites kunu ileha. Allah Azza wa Jalla ka kriju gruun për të kenë qetësi për burrin e saj. Jo me kenë gricje, edhe grindje, edhe shamatë, edhe me të prish jetën. Pastaj tha, wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, dhe ka kriju, ka vendos në lidhjen tuaj dashni të madhe edhe mëshirë. Pa këto tre elemente jeta e gjithë secilit prej nesh, pra jeta familjare bashkëshortore është harab. Pra në gjithë secili me pa në marrëdhënien e tij me gruën e tij, a gjen prehje në gruën e tij? Do të thonë, a kënaqet kur është? A është e pastër? A është e sjellshme? A është sojnike?
Ashtë për aty në cilësive që i përmend pejgamberi alayhi sallallahu alaihi wasallam, Kurani famëlar të Islamit jon? A ka dashni në mesin e tyne? A i vjen mi i than njëri tjetrit dhe na sjell se unë të du ty, po me zemër, edhe me shumë natyrshmëri? A kanë mëshirë për njëri tjetrin? Pra, a kanë dhëmshuri për njëri tjetrin? Nëse janë këto, i lumi ai dhe i lumi ajo. Nëse nuk janë, nuk ka kush që të bën ndërmend. Edhe e fundit, krijimi, dhe më thanë, martesa, si argument i madhnisë Allahut Azza wa Jall, të ashtë i fëmijët. Lindja fëmijëve është risk. Edhe riskun na e ka në dorë vetëm Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Që do të thotë? Allahu Subhanahu wa Ta'ala është ai që urdhon në surën Shura. Lillahi mulku s-samawati wal ard. Allahu i takon pushteti i qijeve dhe i tokës. Mreti i mretërve. Jahluku ma jesha, a i kryon shfar të doj. A i kryon shfar të doj. Jahbu limen jesha u inathen, i dhuron kuj të doj vajza. Kujdes, i dhuron kuj të doj vajza. Dikush për të fëmijë, ju qëtë një kafe, më ka falë zoti vajzë. Oh, masha Allah. Allah subhanahu ta'ala e ka begatu vajzën, dhe e ka begatuat familje ku ka vajza, dhe e ka nisë rëfimin e riskut të madhë në martesë me vajzat. Jehëbu li me njësha u inatha, i falë dhe i jep kujtë të dojë vajza. O jehëbu li me njësha u dhukur, dhe i falë kujtë të dojë djemëtë në trajtën e shquar. Ka një shënim shumë interesant Sheikh Nabulsi në tefsirin e tij, thot inatha e ka pru në trajt të pashquar, sepse vajza dhe femra është embulume. Edhe kjo është argument edhe thirrje drejt molesës. Ndërsa djemt i ka pru në trajtën e shquar, e dhukur. Domethënë se djemt janë dalin në jetë, punojnë, lodhen, sakrifikojnë. Gratë janë, vajzat janë të embulume, në trajt të pashquar. O ju zëvijgju hum dhukranën o inatha, ose ju falë qift ato, binyak, o djem, o vajza, o djale vajza, o, kemi shumë raste, edhe krejti dim ato, o je gjallu men jesha u, akima, edhe këtë doj, nuk i falë fëmi, ajo është steril, ajo është terp, nuk banë fëmi më dha, ka shku të mjeku, ka shku këtu, ka shku atje, nuk banë fëmi, nuk ka risk. Pësan këtë caktimi Allahut Azza wa Jall, innehu alimun qadir. Aja është i plotdijshëm, edhe përcaktimi i çdo gjëje është në dorën e tij. Këtu del në pa forca e besimit edhe morali i besimit. Në Islam nuk ka nana surrogato. Nuk bëj fëmijë, po du me ngri këtë, po du me ngri atë. Këtu nuk hyn as te morali i besimit, as te morali i natyrës së pasur njerëzore. Ka falë zoti fëmijë, elhamdulillah. Nuk ka falë, më së lejo mbyllit. Nana surrogato është barazvlefshme me imoralitetin, që mos a them atë fjalën, një fjalë më të rëndë. Imoralitet është ai. Imoralitet. Fe i lutem Allahu subhanahu wa taala që deputetëve të parlamentit tonë të ndriçojë mendjen edhe t'i ruaj nga devijimi dhe çturja. Jo çdo projekt ligj që hidhet në parlament, sidomos ato që prekin thelbin e tabanit ton, kombëtar, qytetar, njerëzor, moral, fetar, jo çdo thirrje e tillë duhet kalohet. Përkundërzit, duhet refuzohet edhe duhet të ndalohet me të madhe. I falënderim të përzemërt për të gjithë ata, deputet, drejtues fetar, institucione fetare, shoqënore, lëvizje shoqënore që ngrihen për të mbrojtur tabanin, për të mbrojtur të shenjtën, për të mbrojtur pastërtinë, për të mbrojtur nderin, familjen. Pa tjetër që zemra tona, e dur tona, janë me të gjitha ta pa asë një loj dalimi. I lutëm Allahu Subhanahu wa Ta'ala të na forcojë në këtë feje, na bëjë për atyre që ndëgjojnë fjallën dhe veprojnë ma të mirën e saj, dhe të dhurojë forës dhe kurajo për të thanë të mirën, edhe të bukurën, edhe të drejten, pa ndërojtje, pa frikë, dhe me bindën se Allahu Subhanahu wa Ta'ala ka me e begatu gjdo frymë dhe gjdo lëvizje tonën në këtë drejtim. Allahumma aminu, alhamdulillahi, rabbil alamin.